Në mesin e një situate të tensionuar, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka thënë se nuk do luftë me Iranin, por Teherani do të përballet me shfarosje nëse ndonjë konflikt i mundshëm nis. Kreu i Shtëpisë Bardhë paralajmëroi zyrtarët iranian gjatë një interviste për mediat amerikane. Ai tha se SBA-t janë të gatshme të ulen në bisedime, por gjithashtu bëri të qartë se nuk do të lejojë asnjëherë që Irani të zhvillojë armë bërthamore. Lidhur me urdhrin e firmosur për sulmin ndaj Iranit dhe më pas tërheqjen e tij, presidenti amerikan sqaroi se kishte menduar që shumë njerëz mund të vriteshin. Mendova se 1/3 e njerëzve do të vriteshin. Ata goditin një avion pa pilot apo aeroplan, çfarë do që ta quani. 150 njerëz do të vriteshin brenda gjysmore nëse sulmi do të kishte nisur, por një gjë e tillë nuk më pëlqeu. Trump u bëri thirrje liderëve të Teheranit të ulen në bisedime, pasi me armë bërthamore njerëzit nuk do të kenë kurrë një ekonomi të mirë. Tensionet sa vine përshkallëzohen mes dy vendeve. Incidenti i fundit u regjistrua mëngjesin e së njëjtës, kur iranianët shkatëruan një avion spion amerikan dhe mund të kishte sjellë një konflikt të hapur. Por Teherani akuzon Amerikën se avioni shkeli hapësirën ajrore iraniane, një gjë të cilën SBA-t e mohojnë kategorikisht.